zonjat e zotrin, të dashur protestues, qytetarë që po na ndiqni, së pari një falënderim dhe mirënjohje të përzemër për gjithë ju, për të rezistencë të 22-të. Në këtë protestë të 22-të para godinës korrupsionit, ku ne mendjen e kemi ndarë, nuk do të tërhiqemi. Deri sa Erjon Velia dhe bashkëpunëtorët e tij jo thjesht të largohen nga kjo zyrë, nga kjo godinë, por të vendosen para drejtësisë dhe të mbajnë përgjegjësi për çdo gabim, çdo vjedhje, çdo akuzim që kanë bërë me buxhetin e Bashkisë Tiranës, që kanë bërë me pronën publike dhe private. Burg po burg. Burg për këto që ka shkelur dhe vazhdon të shkeli mbi këtë qytet dhe mbi të ardhmen e fëmijëve tanë. Të dashur miq, Tirana sot do ishte një qytet ndryshe. Do ishte një qytet i pastër. Në rast se 133 milion euro nuk do ishin vjedhur me inceneratorin e Tiranës. Përkundrazi, sot kemi një qytet që koshat e plerave të mbushë plot e për plot, sepse interesi i kësaj godine dhe i atyre që e drejtojnë të godinë nuk është të shërbejnë Tiranës dhe të bëjnë ato një qytet pastër, por si e si të abuzojnë dhe të kolaborojnë parat e taksa paguzë e Tiranës. Tirana sot ishte një qytet ndryshe, me qene dhe me kopshe, për jo, ju fëmijët e Tiranës, ju fëmijët tuaj nuk i qoni dot, pasi vetëm 1500 fëmijëve e ka luksin të drejtohet kopsheve dhe qene dhe publike. Tirana sot dhe ishte një qytet ndryshe, dhe ishte një qytet më shkolla, për jo, turnet dhe shkolla vazhdojnë prapë dhe janë me vjetra shkollat e Tiranës, kur fëmijët tanë nuk kanë mundësi të ndjekin orari normal mësimor, por dhe vitin e ardhshëm, dhe pas tre javë shilo, fillon vitin e ri akademik, shkollat me dy turne janë një fenomen më kurë se për parë, më shumë se për parë, të cilët janë prezent në realitetin tonë. Po thoni ju, parat i kemi paguar, po, kohër në kohër. Para me taksa të rritura, me tarifa të rritura, nga 2-10 herë, me taksa të përkoshme, gjoja të destinuara për infrastrukturën arsimore, po asë shërdhe, asë kopshe dhe asë shkolla qytetarë të Tiranës të fshohit. Dhe kjo pse? Se kjo bashki dhe këta drejtues, të cilët kanë vjedhur, kanë glaburuar dhe vazhdojnë ende dhe imësot të vjedhin para dhe qytetit Tiranës, nuk bëjnë që tjetër dhe se si e si të ruhen nga përbalje tyre dhe drejtsin. Po drejtsi do të bëhet. Drejtsi do të bëhet se kjo vënd dhe kjo qytet ka shqiptar dhe qytetar që e truan vënd dhe qytetin e tyre. Ne nuk do ja falim as edhe një qindar. Ne nuk do t'i falim as edhe një abuzim. Ne nuk do t'i falim as edhe një shkelje. Dhe gjyqin popullor do ja bëjmë një për një, ashtu si që kemi bërë në këto 22 javë, do vazhdojmë t'ja bëjmë deri sa këta të largohen nga zyrat e tyre. Tirana sot do ishte një qytet i cili do t'kishte si përmarit fort dhe jo qepenat të mbyllur. Do t'kishte si përmarës të cilët do të zhvillonin veten e tyre. Do të hesin për para, do t'hapnin vende pune. Ndërkohë që ishte vetëm sektor i cili hapë sot vende pune është sektori i betonit, sektori i pastrimit parave në kulla, ku Erjon Veliaj e shef shumë mirë gjoja të tendën e Adriana Kalas, por nuk shikon dot 7-4 të paleje. Hanë kumë dhe tha, braba turizit tim, asë gjë nuk dhije i njëri, për nëse ti nuk dhije gjë, atëhere për qëfar je, për qëfar egziston, se vazhdojnë të marrësh në qafë për të nëndin ditë rada si këtë qytetë, dhe për më keq akoma, pse vazhdon të avjedhës të qytet. Të dashur miq, Tirana ka i buxhet madh konsiderueshëm. 1 milion euro në ditë menaxhon ky qytet, menaxhon kjo bashki. Pa keni u shërbime më të mira? A ka infrastrukturë më të mirë Tirana? Jo. A ka më shumë hapësira publike? Jo. Përkundrazi. A ka një transport më të mirë urban? Jo. Përkundrazi. A keni më shumë ujë qezme tuaja? Jo, për kundrazi. A kemi ne një ajer më të mirë, më të shëndetshëm për fitur? Jo, për kundrazi.
18 herë më të ndotur se normat e lejuara të OBSH-s. Ashtu qytet, një qytet i jetueshëm. Jo. Ashtu siç e tha dhe raporti ndërkombëtar i Mumbeos. Ktu e 4 javë më parë, Tirana është qyteti me cilësinë më të ulët të jetesës në Ballkan dhe në Europë. Ky është qyteti ynë, po jo për fajin ton, jo për fajin tuaj, jo për fajin Partisë Demokratike, po për fajin të një grupi, të një grupi njerëzish, të një grupi rilindasish që kanë marrë pengë këtë godinë prej 9 vitesh dhe vazhdojnë të përgjegjësojnë jetesën e Tiranës. Por më keq akoma, ky qytet dhe kjo Shqipëri sot nuk ka fatkeqësisht as drejtësi. Dhe ata që kanë kolaboruar, abuzuar dhe vjedhur para tona, pronë publike dhe private, sot janë në kokushet e zyrave tyre. Madje ruan edhe me këta policë sot. Ndërkohë kemi liderin opozitës, pa provë dhe pa akuzë, i cili mbahet për pothuajse 8 muaj tashmë në arrest politik. Po kjo nuk është asdrejtësia që duam, kjo nuk është as Tirana që duam, kjo nuk është as Shqipëria që duam, ne meritojmë më shumë dhe rezistenca jo të gjithë bashkërisht. Ndonë së është e mundimshme, ndonë së është e lodhshme, por frutet e veta do t'i japi pasi vetëm rezistenca popullore do bëjt mundur vendosjen para drejtësis të keqëbërzve, falbutve, kriminelve dhe Shqipëria dhe Tirana t'i rikthehet liçmërisë, demokracisë, fjallës mirë dhe rrugës zhvillimit. Ndaj si që kemi qëndruar të 22 javë, si që bëmbal të nëzetit verës, pa u tërhequr asë dhe i ditë vetme, ne do të qëndrojmë dita ditës, javë pas jave, deri sa Tirana t'i kthehet liçmërisë. Deri sa ky flamur, i cili është në këtë godinë, ku brenda janë themelet, rrënjët e korrupsionit me qindra e qindra milion euro, të respektohet dhe të nderohet dhe në emër të këtij flamuri, kushtetutës dhe ligjit, Tirana të qeveriset nga njerëz të ndershëm dhe në vizion. Dhe i gjithë fundit, ditët e fundit muaj gusht janë duke ardhur praktikisht. I bëj thirrje Rion Velis dhe këshqiptarëve bashkiak që ai ka emëruar, këshqiptarëve socialistë. Mos guxoni të bëni gabimin e vitit kaluar, të gushtit kaluar, ku lat me dhjetra me qindra familje, pa ndihmë ekonomike, sepse ju shulloheshit në plazhet e Shqipërisë, në plazhet e Jugut. Mbledhi këshillin bashkiak, miratoni ndihmën ekonomike, pasi është dietike dhe po flasit për kafshatën e gojës se qindra e qindra familjeve të varfra Tiranës. Se ne e dim shumë mirë që kur vjen puna për miratuar një vendim për rritje numrit punojshve, i miratoni me vrap. Për të rritur numrin e patronazhistëve që paguhen nga paratë e buxhetit, i miratoni me vrap. Kur vjen puna për të miratuar që 2/3 e buxhetit Tiranës të shkojnë për paga dhe shpenzime operative, i miratoni me vrap. Kur vjen puna për të dhënë pronë publike, për të zhvilluar nga investitor privat, i miratoni me vrap. Kur vjen puna për të abuzuar me tashme dhe me tarëmën tonë dhe të fmijëve tanë, nuk e mendoni dy herë, po i miratoni me vrap. Bëni të vetme gjë të duhur. Miratoni ndihmën ekonomike dhe hiqni dorë nga abuzimet. Dhe njëkohësisht dorëheqja juaj, me hirë apo me pahirë, nga forca popullore, nga protestat demokratike, me çdo mjet mosbindje civile, me çdo mjet demokratik, do i bëj ju që shumë shpejt të largoheni dhe me kokën ulur ato zinxhir që i keni vendosur sot dhe 22 ditë herë tjera Bashkisë Tiranës të vendosen në duart tuaja dhe në duart e çdo harputi dhe hajduti. Të qëndrojë dhe fitoria shumë afër, fitore, fitore dhe fitore.